Sa herë që e hapin ata, nuk e menaxhojnë mirë, lumi shton 2 deri në 3 metra. Radhën e parë ka qenë gati dhe 1 metër më lart. Dje ka qenë pak më poshtë, sot ka rënë, por që do, mbas një jave do kjo do vi prap. Dhe 5-6 veta që kanë qejf të punojnë këtu, dhe këta 5-6 veta janë bërë si të lutur, dhe ta marri lumin si që po i merr të atë, marri dhe fshatin tonë. S'ka bërë as kanale matanë, as edhe një gjë. Tash si lumi. Edhe shiu, shiu të është ka shteti nuk kemi që bëjmë, por kanalet duhen bërë. Me ne, si që thonë, që do kthehemi nga emigrimi. Ja ku jam pra, jam kthyer nga emigrimi. Thoni kthehuni, por asnjë gjë. Kështu nuk nuk funksionon. Perime që janë këto nuk llogaritet fare, po edhe këto që kemi ne ullinj, vreshta, kam edhe katër dynym vreshtë edhe nduj, ishte hera katërt kjo që mbytim ne. Dhe këta s'po nuk vjen nuk do di fare për neve. E po tani ne jemi të mbytur. Kanë po kanalit janë është domosdoshëm po s'u bë kanali ne jemi të mbytur. Lumi po e po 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 me kanalin.